Banorët e tre fshatrave të Lundxërisë në Gjirokastër, të cilët u përfshin nga flakët një ditë më parë, ndjehen të shkatëruar pas djegjes së pemëve të shumta në zonë. Ata hedhin akuzat se zjarri është i qëllimt, i cili mori për masë të mëdha duke i marrë jetën edhe një 64 vjeçari. Banorët tregojnë se nuk kanë pranuar të evakuohen për të luftojnë me flakët, pasi po i shkatërrohet çdo gjë që kanë ndërtuar prej vitesh. Kemi shumë frikë, mesjerisht, kemi shumë frikë se kemi tani një zonë tjetër këtu, në krahun e djathtit që jam unë tani. Janë akoma ca familje tjera këtu, edhe ajo është pa ikur kompletisht. Pa ikur kompletisht, edhe kemi dy zona, edhe anë ndeja në zona tjetër, edhe këtë edhe do futemi në mes, ku këtu kemi më probleme. Me mishë me shpirt më udogjen, të shua janë me, se nuk vendet e do të zjarë fikës janë vendet terene, po nuk mbaj zjarë, që shumë ashtu se të përvëllon të vinte era, vu. Të tëra pishat udogjen, që është një pyllë këteja komplet, sterili, e pam gjena rethoj edhe. Zjarri i rrezikshëm përfshiu fshatrat Arshilengo, Arsim Zeneli dhe Krin, duke shkaktuar një viktimë dhe dëme të konsiderueshme materiale.